Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja uron kryetarin e bashkësisë islame në Prizren Myftiun Lutfi Balloku me të gjithë qytetarët e besimit islam me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Ky muaj i shenjtë le të na shërbejë në thellimin e respektit, tolerancës, miqësisë dhe dashurisë për fëmijët, familjen si institucion themelor në çdo shoqëri dhe të gjithë qytetarët. Ramazani është mundësi shumë e mirë për fisnikrimin e shpirtit dhe rritjen e besimit në vlerat më sublime të njeriut, besimin në krijuesin ton. Gjatë këtij muaji urojmë të gjithë qytetarët e komunës sonë që të jenë sa më solidarë me njëri tjetrin dhe sa më human për ata që ka nevojë dhe të rrugtojnë të gjithë bashkë drejt arritjeve të reja, uron kryetari muaja. Me rastin e fillimit të muajit shenjtë Ramazanit, Partia Demokratike e Kosovës Dega në Prizren dhe kryetari i saj Menir Krasniqi uron të gjithë besimtarët e besimit të islam të komunës së Prizrenit, u aron këtë muaj të mëshirës, sakrificës dhe begatisë. Muaji i shenjtë Ramazanit i ringjall shpresat e besimtarëve musliman dhe forcon ata edhe më shumë në besnikrinë dhe përkushtimin ndaj Zotit. Me anë të agjërimit Ramazanit më së miri shprehet besimi, sinqeriteti, humaniteti dhe solidariteti, virtyte këto të cilat duhet të soliset çdo besimtar, uron Dega e Partisë Demokratike në Prizren. Edhe Dega e Lidhjes Demokratike të Kosovës në Prizren me kryetarin e kësaj dege, Dr. Haxhi Abdyli, urojnë muajin e shenjtë Ramazanit. Nga sot, në dyert të secilit besimtar musliman troket një mysafir jo i zakonshëm, por shumë i dashur dhe i harrishëm, duar plot e zemër hapur. Urojmë që ky muaj i mëshirës, paqes dhe lumturisë të gjej zemrat dhe mendjet tona të bashkuara me plot shpresë e vullnet për punë e qëllim pozitiv. Ne si LDK shprejmë urimet më të përzemërt e për secilin besimtar të frymës islame me shpresën që në tryezat e tyre të lëzoj hareja e mirësia. Urime e Zoti i bekoft zemrat tuaja, uron Avdyli. Partia e Drejtësisë dhe kryetari i saj Qemal Mehmeti uron të gjithë qytetarët e besimit islam, duke uruar muajin e shenjtë Ramazanit, duke ju dëshiruar agjërim të lehtë dhe të pranuar tek Allahu i Madhrishëm. Urojmë që gjatë këtij muaji në çdo familje të ketë paqe dhe lumturi. Ramazani është muaji që kultivon paqen, mirëkuptimin dhe respektin. Andaj urojmë që ky muaj i shenjtë i Ramazanit të jetë në funksion të rritjes dhe të forcimit të solidaritetit dhe të dashurisë midis njerëzve, kështu uron kryetari Mehmeti. Të dashur qytetar besimtar të besimit islam, Bashkimit Demokratik me rastin e muajit madhërisëm të Ramazanit, muajit të agjërimit, muajit të sakrificës, të dashurisë dhe paqes mes njëri tjetrit, uron që sakrifica e Ramazanit të kthehet në mirësi. Urime vijnë edhe nga Dega Alancës Pardhëmërinë e Kosovës në Prizren, ajo e Nismës në Prizren, pastaj KDTP, NDS, Vakat dhe subjekte tjera bashkë me asociacione të ndryshme që veprojnë në qytetin e Prizrenit.